Mirëmëngjes nderuar televizionistë, mirë se vini në emisionin e sotëm 7:05 në Vizion Plus. Takojmë së bashku në këtë ditë të mërkurë datë 18 korrik për të qëndruar në transmetim direkt deri në orën 9, cilat janë temat kryesore që ne do diskutojmë sot dhe të ftuarit me ne në studio mësojmë tani. Në emisionin 7:05 do të ndiqni procesi screening dhe administrata shqiptare, hapat konkrete dhe detyrat e lëna nga komisioneri Han, në studio me drejtorin e Bashkimit Evropian në Ministri, Sokol Dedja. Alpet shqiptari, një potencial i pashfryzuar që pas masterplanit të qeverisë shqiptare, pritet të njohë një zhvillim cilësor dhe të kontrolluar, në studio me Jona Gjufin dhe Endri Noçkën. Nga 19 korriku nis në Berat festivali përvitshëm multikulturor, një arsye më shumë për të vizituar qytetin e 1/1 dritareve, në studio me Mario Auguralumin. Kuksi kualifikohet në turin tjetër të UEFA Champions League ndonse me shumë vështirësi, në studio me Igli Almuçon. Jemi rikthyer sërish në studio, tashmë për të njohur me titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme, mërkurë 18 korrik, do të nisim direkt me titujt kryesor të gazetës Panorama. Lista e luiznit legalizimet e emrat e përfituesve në 17 qytete. Qeveria miraton kalimin e pronësisë për 154.000 metra katror tokë të zënë. Familjet që marrin legalizimin e pronarët që kompensohen, lexonin faqen 8 dhe 9. Del sekreti aratisjes së bujshme me anije në 71-shin, morëm ikonat e Florint e Kishës dhe i shitëm në Holland. Intervista dhëndri familjes Malo rrëfen udhëtimin nga Himara në Greqi, ku i fshehëm pakot me ikona dhe florinj. Shkarkohen 2 antarët e gjykatës së lartë, Thanza dhe Ndreca. Mesazhi Han për reformën, përgjegjësia të dy apalëve, votoni ligjin e magjistraturës. Nisin aplikimet për shkollën e policisë, kriteret e reja. Ish polici u vra me 21 plumba, bashkëtuesja me 6 e afërmja në dorë të Zotit. Protesta për teatrin Max Velo, garanci jetën time që restaurohet. Sondazhi ku 63% të anketuarve besojnë tek policia nga Pollumnako. Artistët nuk e mbrojnë dot teatrin në tryezat e qeverisë. Nga Ergjys Mërtiri, viti i transformimit rrënjësor nga Ditmir Bushati, këto ishin titujt kryesor të gazetës Panorama për sot. Shkojmë tek shekulli. Vladimir Beja, nëse i njohim Greqisë 12 milje, falim 800 milje katror. Flet për shekullin eksperti që negociojnë ndarjen e kufirit me Italinë. Beja, nga marrëveshja me Greqinë humbim rreth 200 milje det territorial. Kompensimi ishte për ndjekurit 470 trashëgimtar marrin këstin e dytë. Vetingu nga sot pa gjykatë të lartë bllokohet si kushtetuesja. Gjykata do të mbetet me 6 gjyqtar. Vetingu djeg 2 antarë në një ditë. Tom Ndrecën dhe Admir Thanzën, sot vendimi i KPK-s për Artan Zenelin. Brenda javës vlerësimi i kryetarit Zaganjori. Letra e sot me Aleanca për mbrojtjen e teatrit kombëtar, letra që i dërguan komisionerit Han për teatrin. Hapet konkursi për shkollën e policisë 150 vende të lira. Nga data 20 korrik nisin aplikimet për studime në Akademinë e Sigurisë. Këtë vit reduktohet numri i pranimeve, 8 kriteret që duhen të plotësohen. Delegacioni FMN në Tiranë për paketën fiskale dhe koncesionet. Cecilia Plasari, diktaturën e shoqartas si ujku në vath. Arjan Madhi, Komisioni i Reformës Zgjedhore. 9 takime të fshehta. Eksperti, reforma nuk është pronë e politikanëve. Vendimarrësit janë në terr informativ. Takimi me Trump, Vladimir Putin nuk fitoi asgjë nga samiti në Finland, janë këto titujt kryesor të shekullit për ditën e sotme. Dalimi tashmë te gazeta shqiptare. Akademia e Policisë ja kriteret për të aplikuar. Nuk pranohen persona të larguar nga shërbimi civil, fati konkurimi do të zhvillohet nga 20 korriku deri në 20 shtator. Japin realitetet që ju përjashtojnë. Samit pa frymën e Helsingit nga Jorgji Kote, punësimi i Kumarit nga Fatos Çoçoli. Han nuk ka kushte shtesë për në Bashkimin Evropian. Rama bashkëpunohen me partitë e opozitës. Kryemadhi, tryeza me simbolet e Europës janë hapa para. Byllykbashi, Han do habitet. Vrasja e çiftit në Shkodër, autori priti viktimat 1 orë para pallatit. Albana Ramosa i koha mes muzikës dhe modelingut. Në brëndësi, Oriola Marashi çmend pushuesit del me bikini minimale. PS do debat në Komisionin e Sigurisë për kodin rrugor dhe ftesat Vokshi, qeveria mashtroi, Lindita Nikola do t'ju padis.
Pronat në Korçë, ATP-ja merr në shqyrtim 10.000 dosje të reja. Arkitekti holandez, çfarë mendoi për projektet e reja në të gjithë Shqipërinë, ishin këto titujt kryesor të gazetës shqiptare. Shkojmë tek shqiptarja.com. Ekskluzive, Zylfie Haklaj, rrëfimi i parë pas 16 vitesh. Flet shota e Haklajve. Ju tregoj vrasjet e Sali Berishës në Tropoj. Motra e shkëlqim, Halil Ylli dhe Fatmir Haklaj të vrarë në Tropoj thyen heshtjen për shqiptarja.com. Ja si dhe pse nisi përplasja jon me Saliun, si lindi hasmëria me Fisin Hoxha dhe si e shfrytëzoi Berisha. Policia hap aplikimet ja kriteret që duhet të përmbushni, nga 20 Korriku hapen aplikimet për të bërë pjesë e policisë së shtetit. Do të pranohen 150 kandidat, kriteret, afatet dhe dokumentat. Kërkesa për pafajësi, gjyqtari Mustafa do riqet nga dosja i Zeta Xhia. Shkëlqim Mustafa ka argumentuar se ka konflikt pasi ai është kolegi gruas së Azem Ajdarit. Ceremonia, artistët Dursak përcjellin me pikëllim Fadil Hasan. Komisioneri Han s'ka kushte shtesë për negociatat, opozita të votoj magjistratët. Aleko Pojani, kapiteni në nëndecës 105 dhe misionet e tij misterioze në Mesdhe. Unda nga jeta Dr. Aleko Pojani, gjeniu shqiptar që drejtimin e nëndecës e ktheu në art. Ishte 21 vjeçar kur drejtoi nëndecën 105. Janë këto titujt kryesor të shqiptarja.com për ditën e sotme. Dalemi tani me titujt kryesor të gazetës Dita, Ylli i Detit dhe Muçi i Nanos. Një hotel në Durrës, punëtorit të cilit shan kosovarët me fare me fis dhe një banalist politik në Tiranë i cili në furinë e tij për të thënë dhe për të rënë në sy flet për ruazat e gjakut të shqiptarëve, serbëve dhe kosovarëve. A duhet marrë seriozisht? Detajet e asaj që ndodhi dje në një hotel në Durrës mes një recepcionisti idiot dhe një turisti kosovar. Tropojanët e egër dhe lebrit fodull si klishe raciste dhe krahinore. Një episod krejt periferik përballë mira historive që dëshmojnë mikpritjen dhe mirëkuptimin. Hapet gara për shkollën e policisë, kriteret dhe dokumentacioni. Kategoritë që kanë të drejtë të blejnë periudat e kaluara skema e sigurimeve në brendësi. ISHP-a e rindotur shton rrezikun për ishemi cerebrale nga Pranvera Borakaj. Një replik në vargje për Stepak Ngjelen dhe Vetingu në rubrika nga Arben Duka. Për negociatat duhet Vetingu, reforma dhe lufta ndaj korrupsionit. Çfarë të reja sjell ripotimi i rrethimit të Shkodrës si Marin Barletit. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Dita. Gazeta Tema, mesazhet e Brukselit për Ramën dhe Lulzim Bashën. Johannes Han e quan sukses Vetingun dhe kërkon nga opozita të votoj për magjistraturën. Fatos Lullo nuk gjen derman as në KPA, shpresa e fundit Strasburgu. Pas sherrit dhe përplasjeve fizike me shkopa bejsbolli dhe shufra hekuri, PS synon bashkëpunim me ish-mbështetësit e PDU në Dibër. Antena brenda familjes, Kunati i shkruan Trumpit, duan të kryqëzojnë si Lulin, por do dalësh më i fortë. Shkarkohet Tom Dreca, nuk justifikon dot pasurit. I kam bërë që nga viti 1980, por s'kisha ku t'i deklaroja. Si i ekzekutoj Mehmet Sheu pa gjyq 22 djemë dhe burra në Martanesh. Rrëfimi rralli Fadil Çapos, takimi me nënën pas 12 vitesh internim në plug të Lushnjës, thoja veç ta shoh një herë e le të vdes. Mero Baze, turizmi do të na bëj më të mirë. Benandoni, kaosi ynë administrata jon. Enver Robelli, merreni pak më shtruar këtë budallalëkun me hotelin e Durrësit. Ndue ukaj, mjaft më. Shqipëria nuk është Mustafa Nano dhe as soi i tij. Janë këto titujt kryesor të gazetës Tema për ditën e sotme. Ndalemi tashmë tek Mapo e perditshme liberale, ikën thanza dhe ndreca. Edhe gjykata e lartë drejt shkrirjes pas kushtetueses, edhe gjykata e lartë shkon drejt kolapsit. Pas shkarkimit të Tom Drecës dhe Admir Thanzës nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, gjykata e lartë mbetet me 7 antar nga 19 që duhet ketë, duke patur mundësire vetme për të funksionuar me vetëm një kolegj. Në 20 Korrik pritet që para KPK-s të dalë dhe kryetari i gjykatës së lartë Gjezair Zaganjori, ndërsa rrezikon edhe antari tjetër Artan Zeneli. Lamdumira e fundit për ikonën e humorit shqiptar Fadil Hasa, homazhet në faqen 13. Përfundimet e takimit, më shumë se diplomaci, ky është marketing. Raporti i LDKP-s, 609 spionët që survejojnë administratën dhe biznesin. Apo do shton demokracia liberale, ky është një viktim e suksesit të saj. Lëvizja Gülen dhe mediat gjermane, Shqipëria në screening Han duhen njerëz të kualifikuar. Si mund të jemi konkurrues në sektorin e turizmit kur rrethohemi nga kolos të tij? Përse nuk flet Donald Trump për Amerikën, marrë nga New York Times, në vend të një bisede me komisionerin Han nga Erdbylik Bashi.
Pamjet filmike, shpresë për gjetje në vrasësve, vrasja në Shkodër, detajet I keni në faqen 5, ka dhe një ngërç nga bujar KPG-u, 100 fshatrat turistik, edhe është një shprehje poshtë. Ilustruar edhe me një karikaturë. Ata që duan të shohin mund të shijojnë edhe shprehjen. Të titulli kryesor të gazetës Mamo. Telegraf, pastrimi parave, bankat mbushin me 180 miliard lek llogaritë e bizneseve, depozitohen miliona euro cash në llogaritë e bizneseve nga persona të tjerë në bashkëpunim me bankat. Veç kësaj janë kryer transaksione të pajustifikuara nga vetë punojësit e bankës, pa provuar burimin e fondeve, por thjesht me një deklarat dore. Pse e mban në sirtar raportin për pastrimin e parave guvernatori I bankës? Fillojnë aplikimet për shkollën bazë të policisë. Policia e shtetit shpall konkursin për Akademinë e Sigurisë, Kolegjin Profesional të Lartë dhe Patrullë të Policisë. 12 kriteret për aplikantët, 11 dokumentet, programi, 7 fazat e konkurimit dhe përzgjedhja. Skandali me ushqimet, pas ngjyruesve të Bukës, një tjetër masakër bëhet me djathin, I cili prodhohet me kimikate dhe niseshte. Besnik Gjongeca edhe Sejid Shallari, Universiteti Bujqësor I Tiranës, diplome re menaxhimi I burimeve natyrore, zgjedhja e dur për maturantët. Fundi I misionit të komisionerit Han. Han kritikon me pambuk qeverin, por zbulon të vërtetën mbi mediokritetin dhe nepotizmin e administratës. Takimet me Metën, Ramën dhe shpërfillja ndaj opozitës. Aktualitet, SPAO akuza Braçes. Se humbëm 17 milion euro, kursi I patentave dhe tenderat e transportit rrugor. Sot në orën 14 rikthehet testimi I infermierëve. Plani ushqimor 5 ditor për humbje peshe nga Anila Kalleshi, opinion dhe koment Rusia ndërhyn në Greqi dhe në Ballkan, samiti Trump-Putin në Helsinki, Selfo Zeneli, abuzimet me asetet e fjetura, qëllimisht prona shtet. Max Velo, në vëjetën time si garanci për restaurimin e teatrit. Shqipëria propozon lehtësi për Bigjozin, kurse Greqia miraton mbi 400 euro në muaj ndihmë për të varfrit. Arkiva, Ilia Tërpini, filmimet me Torezin dhe Strausin, çmimet dhe si u sugjerova Mehmetit për kostumin e zi. Ka dhe një njoftim për një inaugurim busti në fshatin Prongji, në rrethin e Gjirokastrës. Janë këto titujt kryesor të Telegrafit për ditën e sotme. Ndalemi tashmë tek 55 e përditshme e pavarur, raporti I fshet për pastrimin e parave në Shqipëri. Nën kryetaria e Komisionit të Ekonomisë, Jorida Tabaku, I kërkoi Kuvendit dhe Guvernatorit të Bankës së Shqipërisë të vërë në dispozicion deputetëve të opozitës raportin e publikuar me parat e pista. Zonja Tabaku tha se kompania Fusha po pastron parat, ndërsa ky ligj është antikushtetues se parat e drogës po deportojnë në ekonomi. Tirania e Kosovës, Avni Bejkova. Rama vazhdon të jap tendera Klement Balilit ja dokumenti, Aleanca për teatri në letër tjetër ndërkombëtarëve, por shkelet kushtetuta dhe po vidhet prona publike. Misionarin dhe Shqipnia, Han shqiptarëve keni qeveri të paaft, sjell në Tiranë shqetësimet e BE-s për drogën. Nishani jep se BE nuk jap negociatat me qeverinë e Tiranës. Sali Berisha dhe Lulzim Basha homazhe në ndërrim të Fadil Hasës, Vasili parat e pista kapën drejtsin. A do t'i flas Han Ramës për këtë? Rov Bashkimi Evropian, ndoshta anglezët kishin të drejt nga Ydhi Manjani, forum në faqet e gazetës 55 për ditën e sotme. Shkojmë tek sot. Tirazhi 10.000 kopje. SBA-BE urdhër komisioneve të vetingut të pastrojnë drejtësinë gati të sjellin gjyqtar dhe prokuror nga jashtë sipas sistemit EULEX, ja strategjia. Pas kushtetueses edhe gjykata e lartë drejt shkrirjes, shkarkohen nga detyra, thanza dhe ndreca, të premten jep llogari Zaganjori. Ilir Meta mes dy zjarreve, komisioneri Han ultimatum të zhbllokoj paktin detar me Greqinë. Presidenti rrezikon negociatat. Han injoron PDLSI, Kryemadhi dhe Vasili shpërthejnë akuzat forta ndaj komisionerit, reagon edhe Bylykbashi. Cia zbardhemrat, ja kush ishin agjentët shqiptar që bashkëpunuan me amerikanët për rrëzimin e regjimit komunist. Shumica mbaheshin në Greqi. Zbardet drafti ishte për ndjekurit që janë gjallë do dëm shpërblehen me një këst, ja kategoritë e tjera që do të përfitojnë. Rama I shtrin dorën Bashës drejt paktit të ri në shtator për hapjen e negociatave, ja lëvizjet që do ndërmarr PS. BE del kundër opozitës për KLD, Han ultimatum Bashës dhe Kryemadhit të zhbllokojnë reformën, kërkon ngritjen e SPAK, KLG dhe të KLP. Zbardhet raporti, prokuroria dështim me hetimet në prag të largimit të Adriatik Lallës, ja si u mbyllën qindra dosje. Flamur Noka merr flamurin e mosbindjes civile pas urdhrit të Berishës. Grupi I ish kryeministrit devijon sërish nga linja e Bashës. Spartak Ngjela, Meta dhe Berisha po kërkojnë destabilizim pas janë friksuar, ndërkombëtarët kanë prova korrupsioni.
Diktatori Rama dhe qingjat demokrat të opozitës, burimet njerëzore vëmendje plot në KLSH, atë që Shqipërisë nuk ja ka bërë asnjë pushtues, janë këto titujt kryesor të gazetës sot për ditën e sotme. Ndalemi tashmë te koha jon, komisioneri i BE-s han dhe hani drogës qeveritare. E çuditshme se si të huajt heshtin për drogën qeveritare, krimin e organizuar, korrupsionin e ministrave, lidhjet e fshehta e ekzekutive me qarqe lindore apo me presidentin turk, apo të huajt të vinë me çantën boshtë dhe largohen me çantën plotë për plot. Rubrika e opinionit dhe debati për teatrin vazhdon, Altin Basha teatri kombëtar e kaluara apo e ardhmja, Robert Ndrenika unë dua teatr dhe jo muzeum, Gëzim Kamet është duket ajo barake e vjetër, presidenti Meta pret komisionerin e Bashkimit Evropian gjithë përfshirje dhe besueshmëri për reformat. Bylik Bashi të ka ngënjur komisioner, reforma ka dal nga shinat, pse e përmendi presidenti amerikan kryeministrin Rama në samitin e NATO-s. Kryemadhi, vetëm një qeveri pa Ramën mund të plotësoj kushtet e Bashkimit Evropian. TAP, 70.000 fidan dhe 222 ton plek kimik për fermerët shqiptar. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Koha Jon. Shkojmë tek integrimi, botimi i lëvizjes socialiste për integrim. Fjalët e bukura nuk të çojnë në BE. Kryemadhi, show nuk e fsheh krimin dhe drogën, vetëm largimi i Ramës na afron me BE-n. Kryetaria e LSI-s, pa aftësia, arroganca dhe korrupsioni, përfshirja në trafiqe dhe moshapja negociatave nuk mund të ndreqen me strategjinë e kopjuar nga ish-ministrja e integrimit. Reagimi i ish-ministres së integrimit evropian Klajda Gjosha, shfaqja e radhës për negociatat imagjinare po dëmton më tej të ardhmen evropiane. Petrit Vasili, paratepista blend dhe shkatruan drejtësinë, pse nuk flet BE. Brahim Llari, intervista sekretari i përgjithshëm i LSI-s, Edi Rama rrezik kombëtar, e vetmja zgjidhje largimi me njëri ti, i referohen intervistës së djeshme në studion ton, koment një shtet si ky yni pa gjykata dhe drejtësi. Takimi me komisionerin Han, Ilir Meta, gjithë përfshirja dhe besueshmëria janë element kyç për ecurinë e reformave. Antarja e Këshillit Bashkiak Eriona Bixha, vetëm 5 minuta shi për mbytën Tiranën, Bashkia të mos bëj show të marr masa. Denoncimi i deputetit të LSI-s Shezai Rrokaj, rruga e lumit të Vlorës, një kalvar mundimi për banorët e kësaj zone. Klima e biznesit katastrof, tjetër investitori huaj, kompania gjermane Megle largohet nga Shqipëria për gjithmonë. Ka një 2 vjet që ka ikur kjo, po nesër. Ndalemi tashmë te gazeta e fundit për ditën e sotme, do të ndalemi tek Panorama Sport, Kuksi si Franca bën mrekullin me 2 goditje. Gjitsi pakultin alarm me probleme mendoj zoti për ne. Franca 1896, Franca 2018 nga Besnik Dizdari. Partizani informacionin e bëjnë lojtarët. Ngovo në hojtë shumë Tirana kërkon sulmues, Perisic, Brozovic, Inter i ka një minier ari. Tjetër bombe Juventusit të blen Zidanin si drejtues. Shkundet Milan i largohet Gattuso afrohet Conte, notat e botrorit, kush këlqeu dhe kush ngeli në klas. Këto ishin ditët kryesor të gazetës Panorama Sport dhe të shtypit të përtitshëm për këtë ditë të mërkurë. Ne do të ndalemi tashmë tek parashikimi i motit, vlerat maksimale dhe minimale në të gjithë territorin e Shqipërisë. Zhvillimeve kryesore për mbledhura në 120 sekonda. Shqipëria nisi zyrtarisht fazën përgatitore të negociatave të antarësimit. Komisioneri për zgjerimin Johannes Hani ishte vetë në Tiranë, duke thënë se nuk ka kohë për të humbur. Vendi sipas tij duhet të bëjë progres deri në hapjen e kapitujve të parë. Ndërsa kryeministri Rama premtoi 12 muaj punë intensive për të qenë gati për çeljen e bisedimeve. Por opozita thotë se qeveria nuk është gati për procesin e screening me Komisionin Evropian.
Vetingu shkarkon 2 anëtarët e gjykatës së lartë, Tom Dreca nuk arriti të justifikonte pasurinë, ndërsa mbante lidhje me personazhe të botës së krimit. Ndërsa Admir Thanzën e penalizoi një dënim për vjedhje në Itali, të cilin nuk e kishte deklaruar. Me vendimin e komisionit të kualifikimit, gjykata e lartë zhytet edhe më thellë në krizë, pasi mbetet vetëm me 7 anëtar. Një tjetër tërmet ka tronditur vendin. Tërmeti me magnitud 4.7 i shkallës Richter u regjistrua në orën 15:05 minuta ditën e djeshme, ndërsa epicendra ka qenë në Rogozhin, 26 km larg Tiranës. Për shkak të goditjes së fortë, ai është ndjerë në Tiranë dhe në të gjithë Shqipërinë e mesme. Mbi 600 lëgundje me styre dhe të forta janë regjistruar ditët e fundit edhe në gjirin e Lalzit, ndërsa tërmeti më i fuqishëm u shënua në këtë zonë në 4 Korrik me magnitud 5.1 të shkallës Richter. Autori i vrasjes së 2 fish në Shkodër është një i ri trup gjatë me flokë të zeza. Kaq ka mundur të zbulojë policia pas bardhjes së filmimeve të kamerave të sigurisë. Agresori ka qenë i vetëm dhe mbante në kokë një kapele. Makinën me të cilin ai u largua nga vendi i krimit e kishte vjedhur në Tiranë dhe kishte vënë targa falso. Kreu i shtetit Ilir Meta pritet të dekretojë ligjin për teatrin e ri kombëtar të kontestuar nga opozita dhe nga një grup artistësh. Burime nga presidenca bëjnë të ditur se ligji nuk ka shkelje kushtetuese, e po ashtu vetë Meta ka krijuar një precedent ku si ish kryetar kuvendi ka kërkuar dekretimin e një ligji të ngjashëm. Pastrimi i parave sipas Partisë Demokratike është kthyer në një kërcënim për ekonominë. PD kërkoi nga qeveria të marrë masa urgjente, pasi shkeljet janë zbuluar edhe nga Banka e Shqipërisë. Ndërkohë mazhoranca u shpreh gatshme të thërras në raportim guvernatorin Seko. Rufeja i merr jetën një 53 vjeçare e cila po punonte tokën. Ngjarja e rëndë ka ndodhur pas ditën e së martës në fshatin Sukaj të Shkodrës. Gruaja së bashku me 2 të afërm të saj ndodhej në traktor, pasi kishte punuar në fush, por gjatë shkarkesave elektrike Rufeja ka goditur mjetin ku më pas ka gjetur vdekjen e menjëhershme 53 vjeçarja. Ndërsa 2 personat që ndodheshin me viktimën kanë marrë plag në trup, por fatmirësisht jashtë rrezikut për jetën. Demokratët në SBA reaguan ashpër pas takimit të Trump-Putin në Helsinki. Ata e quajtën të papranueshëm mbështetjen që presidenti i dha homologut rus, duke rrëzuar agjencitë e inteligjencës. Edhe në Europë nuk munguan zërat që i quajtën deklaratat e Trump si provokime.